Sepse historike është që më në fund duke u bërë pjesë e Bashkimit Evropian, Shqipëria të konfirmohet si një shtet demokratik, si një shtet me institucionet forta, si një shtet me garanci të plota për lirinë dhe drejtat e gjithëve, si një shtet i denjë për gjeneratat e tjera. Shqipëria nuk e ka pasur asnjëherë më parë mundësinë që ka sot, dhe Shqipëria nuk e ka arritur asnjëherë më parë të jetë vendi ku shteti është ai që u jep të gjithë qytetarëve mundësinë që të bashkëjetojnë në një rend ligjor të sigurt, të mirë qeverisen dhe të gëzojnë të lirinë e konkurrencës me drejtën e meritës. Sot, Shqipëria jo vetëm e ka këtë mundësi teorike, që ka e ka pasur teorikisht qysh se hyri në rrugën e lirisë edhe të kërkimit të bashkimit me familjen evropiane, por sot Shqipëria e ka këtë mundësi reale, praktike, konkrete. Një mundësi e prekshme me sy, sepse horizonti i bashkimit përfundimtar me familjen evropiane nuk është më një ëndër, nuk është më asnjë iluzion apo thjesht një ambicie, po është një realitet konkret. Dhe ajo që ka lidh këtë parantesë me ju, është se për ta realizuar këtë arritje historike, administrata publike është faktori kyç, i pazëvendësueshëm dhe i patjetërësueshëm. Nga sa dhe si administrata publike do të angazhohet në këto vite, do të përcaktohet edhe shpejtësia me cilën Shqipëria do të hyjë në Bashkimin Evropian. Po mbi të gjitha, do të përcaktohet edhe cilësia e jetës demokratike, cilësia e institucioneve, cilësia e funksionimit tërësor të shtetit dhe me patjetër edhe cilësia e garancive për çdo individ në këtë vend. Dhe kjo nuk është një fjalë e bukur. Ky është një fakt. Ky është një fakt që çdo kush që hyn çdo mëngjes në derën e administratës publike duhet ta mbaj parasysh. Sepse nga çdo kush për jush varet një grimc e tërësisë së punës
si jashtëzakonshme, kolosale që duhet bëj Shqipëria për të ulur në ato tryezë që deri dje ishte krejt e pamundur të imagjinoj, më pas u kthye në një mundësi teorike, ndërsa sot është një mundësi reale. Është një mundësi reale për ta bërë këtë vend një vend që funksionon me të njëjtat standarde, një vend që funksionon me të njëjtat rrugë dhe mënyra, një vend që funksionon me të njëjtat sjellje ndaj interesave publike dhe private, si një vend antar i Bashkimit Evropian. Tani, për hir të vërtetës, këtu janë një pjesë, besoj, e konsiderueshme atyre që ishin në takimin falendërues që ne bëm pas përfundimit të procesit të radiografimit të Shqipërisë, i ashtu quajtur procesi screening, dhe ata e kanë dëgjuar që u them, që unë personalisht kam qenë shumë i shqetësuar kur filloi procesi. Dhe nuk e fshe dot që nuk e kam besuar që administrata jonë do të mund të nxirrte nga vetja një skuadër kombëtare aq të madhe, sepse të pafundme janë pikat mbi të cilat procesi duhet kalonte, dhe do të na zbarte faqen me superlativa në Bruxelles. Nuk e kam besuar dhe e kam ndarë me zotullët edhe me disa për bashkëpunëtorëve që ky mund të jetë momenti ynë i një sekëllije të jashtëzakonshme, sepse mund të shfaqemi me dobësira që atje në Bruxelles nuk i fshe dot. Dhe pa tjetër që edhe unë, personalisht, me sa duket, kam rënë prej në i farë mënyre e një pjesë ati perceptimit përgjithshëm që administrata publike është një trup njerëzish parazit, një trup njerëzish që marrin rrogat dhe s'bëjnë asgjë, një trup njerëzish që i kanë zënë vendin tjerëve, një trup njerëzish që janë aty për 1001 arsye, po jo për arsye të meritës. Pra, sidoqoftë, edhe unë, me sa duket, kisha ndikimin nga ky perceptim. Por fakti që procesi i radiografimit thellë të Shqipërisë përmes 777 prezantimesh të të gjithë organizmit të sistemit shtetëror shqiptar në Bruxelles përfundoi me shpejtësi, përfundoi me cilësi dhe përfundoi me aq shumë habi në Bruxelles për performancën e skuadrës tonë kombëtare, është siguria më e madhe dhe fakti më i pa kontestueshëm se ne sot i kemi të gjitha arsyet për të besuar që Shqipëria
mund mbështetet te kjo administrat, dhe Shqipëria mund t'ja dalë objektivit të antarësimit më shpejt se të gjithë të tjerët në rajon, në radhë parë falë kësaj administratë. E duhet ju them që nuk e egzageroj as pak nëse ju kërkoj të gjithëve që ta shikoni veten si lojtarët e ekipit kombëtar. Dhe pavarësisht se kjo është skuadër shumë e madhe, pavarësisht se kjo skuadër nuk ndeshet me një kundështar në sytë e gjithë kombit shqiptar, pavarësisht se kjo skuadër fatmirësisht nuk vishet e gjitha njësoj në këtë rast. Se cili dhe se cila për jush mbartin sot pikërisht sepse janë pjesë e kësaj skuadre, duke qenë pjesë e administratës publike, të njëjtin mision që bart çdo lojtar i ekipit ton kombëtar, por në rast se ekipi i ynë kombëtar fiton ndeshje futbolli dhe bën që të buzëqeshë gjithë Shqipëria për një mbrëmje. Kjo skuadër kombëtare nuk do fitoj asnjë ndeshje futbolli, as disa ndeshje futbolli,